Darling Ismail Vlora, stërnipi i Ismail Qemalit, thot se është për studimin e figurës së njeriu që shpalli pavarësinë dhe duhet të bëhet shumë tepër për të. Në një intervistë i dha zërit Amerikës nga Serenio Italisa, i thot se sot në 100 vjetorin e pavarësisë, Ismail Qemali nuk e ka marrë ende vendin që meriton mes figurave të tjera historike të vendit. Zoti Vlora u intervistua nga kolegu ynë Ilir Ekonomi. Zoti Vlora, mund të na thoni fillimisht se cila është lidhja juaj me Ismail Qemalin? Si jeni ju i lidhur familjarisht me të? Ismail Qemali, emri i tij plot Ismail Qemali Bej Vlora, është sërgjysh im. Njëri nga djemtë e tij quhej Qamit Bej Vlora. Ai la dy djem, Ismail Vloran dhe Xhedet Vloran, dhe un jam njëri nga fëmijët e Ismail Vlorës. Pra në linjë të drejtpërdrejtë mashkullore jam i stërnipit i tij. Zotë Vlora, është për të ardhur keq që gjatë regjimit komunist familja juaj u persekutua, megjithëse në atë kohë figura Ismail Qemali të respektoi. Si e shpjegoni ju këtë? Unë them se regjimi komunist më tepër se e respektoi, thjesht nuk e luftoi figurën e Ismail Qemalit. Kjo kishte disa arsye. Në atë parë, Ismail Qemali ishte një figurë kombëtare e lidhur ngushtë me ngjarjen madhore të shpallës pavarësisë. Dhe kujtimi i tij me 1944, kur në Shqipëri u instalua regjimi komunist, ishte akoma shumë i freskët. Po ashtu edhe për faktin se ai kishte vdekur përpara se në Shqipëri të fillonin protestat politike. Në figurat e të themi në thonjza, në aspektin politik ishte krejtësisht e pastër për atë regjim. Ndërkohë nga ana tjetër, familja e tij, pasardhësit e drejtpërdrejtë, u përsekutuan politikisht gjatë gjithë periudhës komuniste, në forma nga më të ndryshmet. Sepse në atë parë nuk pranuan bashkëpunimin me atë regjim dhe si pasoj, edhe duke qenë pinjoll të një familje të madhe, i përkisnin asaj shtrese intelektuale dhe patriotike që ishte vënë në shënjestër të luftës klasave. Mjafton të përmend këtu se në vitin 1948 djali Ismail Qemalit, Qamit Bej Vlora, pra gjyshi im, u arrestua për rembajtje paleje, sepse u gjet një revolver antik, më tepër një relikë se sa funksional. Nga burgu doli tuberkuloz dhe di çfarë i vi në moshën 55 vjeçare. Për një kohë të gjatë ai gjyshi im kishte qenë gjatë viteve 30 kishte qenë sekretar i parë në jashtëm shqiptare, ishte kavaleri i legionit të nderit dhe kavaleri i urdhit Skënderbeut. Po ndërkohë nuk bënte pjesë në asnjë grupim politik të kohës. Po sot që gjërat kanë ndryshuar, ka një interesim të sinqert për Ismail Qemalin. Le të fillojmë për shkakun me historianët, sa është studiuar figura e Ismail Qemalit prej tyre gjatë 20 vjetëve të fundit, a ka patur prurje të reja? Unë mendoj sepse figura e Ismail Qemalit në radhë parash një figurë që është vlerësuar nga populli. Edhe kjo për mendimin tim është vlerësimi më i madh që mund të marrë një figurë historike. Në këto 20 vite të fundit, mund të them që nuk është studiuar as pak, sepse përjashtoi këtu në një punim fare të vogël. Nuk ka një studim të mirëfillt mbi jetën dhe veprën e tij. Nuk ka një përmbledhje të vetë veprave të tij. Artikujve dhe intervistave të pafund që Arina ka lënë në shtypin europian më prestigjios të kohës. Edhe në ato pak raste, pra që mund të ketë patur një prurje të re, kjo më tepër në periodik të ndryshëm, duke sikur shërbej më shumë për të krijuar konfuzion dhe shpesh vazhdohet akoma me gabime. Po politika sot me si e ka trajtuar dhe si po e trajton Ismail Qemalin, a ka zënë ai vendin e merituar mes figurave të tjera historike të popullit shqiptar? Unë mendoj që jo, mendoj që është ky 100 vjetor që është 100 vjetori që i takon gjithë Shqipërisë, është 100 vjetor që kanë kontribuar patriotët, populli, po në radhë parë është 100 vjetori Ismail Qemalit. Dhe unë shikoj që ai akoma nuk e ka marrë vendin që meriton, nuk e ka marrë vendin pikërisht nga historiografia jonë. Sepse, si shtash, populli në mënyrat nga më të ndryshme, në për këngë popullore, në për aktivitetet tjera, dhe më në ka vlerësuar jashtë mase. Me gjitha të më thënë, mendoj që akoma nuk e ka marrë vendin merituar. Çështja e një busti ose shtatore për Ismail Qemalin. Kohët e fundit në Tiranë është organizuar edhe një konkurs për këtë qëllim, por me sa duket konkursi dështoi. Kush mendoni ju se e ka fajin? Po unë them se më tepër se një konkurs i dështuar, ai ishte një konkurs pasqyrë angazhimit të dobët institucional. Pasi kjo shtatore nuk është se i mungon Ismail Qemalit, kjo është një shtatore, them që është themelues i shtetit shqiptar, sepse vepra e tij është vetë një monument, është vepër monumentale. Ajo është një shtatore që i mungon Shqipërisë. Prezenca shtatorëve dedikuar para ardhësve që kontribuan për kombin tregon thjesht që ne kemi të bëjmë me një popull civilizuar dhe mirënjohës. Një shtatore për Ismail Qemalin në rastin e 100 vjetorit të pavarësisë
për më tepër që është shtatorja e parë që i dedikohet, duhet të ishte menduar ko më parë dhe duhet punuar më me seriozitet. Megjithatë, mua më erdhi mirë që ajo juri vendosi ta shtyjë konkursin. Pra pati një reagim dhe nuk u mjaftua me përzgjedhjen më të mirë midis atyre bocetave aspak serioze që ishin paraqitur në atë konkurs. Zoti Flora, çfarë do dëshironit ju të bëjë më shumë në këtë 100 vjetor të pavarësisë së Shqipërisë, për shembull diçka e veçantë për ta përkujtuar me sa më dinjitet këtë ngjarje? Po, unë mendoj se ka shumë për të bërë. Mund të bësh, kishte shumë për të bërë. Megjithatë që ajo që do dëshiroja unë, do dëshiroja që ky 100 vjetor mos kishte të paktën polemika midis forcave politike që shpesh i shikojmë të futen në polemik pikrisht edhe për ngjarjen e pavarësisë. Sepse ky është një 100 vjetor që ka hije të festohet me madhështinë e dur, sepse është një shekull ekzistence e pavarësisë shqiptare. Por ajo që do dëshiroja më tepër, do dëshiroja që Vlora, ashtu siç ishte 100 vjet më parë, 28 nëntor 12, në ditët e festimit të kthehej në kryeqytetin e Shqipërisë. Zoti Vlora, ju faleminderit. Ju falenderoj unë juve dhe përfitoj që me këtë rast nga Zë e Amerikës ti uroj gjithë shqiptarëve gëzuar 100 vjetorin dhe shpresojmë që në vitet e tjera të realizojnë aspektet tonë kombëtare.